Për një dakik që se bjetë të dera... Ajo që... Qashtu, qashtu. E. O Jack. O Jack. Kush po flet bre? Unë më Ramiza. O vera, po ma qel qatë derë. Dal nashta gjoj naj sen me hongër se këtu të teja zë WC mos pas ka bereqet. Pi me këmë bo fjas. Po to qas një njëri, bo, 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 mizja të fëllë. E, alo? Zjadin? A je te kamarieri? E, Gjeksetra në telefon. Po. Po, para nja 4 jave që jem konë te ti që të lash 5 euro bakshish. Faleminderit jo po te shpia këto te dera mi bjen, a marrë vesh? Që ka s'di me thonë? Që? Jack, shkoj me një kongë veç për ty. Alo? Qysh jam kërqysh? Ta strydh. O s'po nihesh. S'po nihesh! Kur qysh, po them, kur qysh? Kom shit qystekën e Arabis. Dukatit. Fol, krejt e kom shit, po. Po ngusht, ngusht, në zero i mëra u bo, marë, a fëkarallak. Po, pas ki jive, sa për me ble që të dësene për shpe me hongër. Po që se farë sene adaj, që se farë kafe, çaj. Jo çaj jo, se që sa pina, a kafe po, që po vi me njerë. Ku po vjen? Ku po të më? Po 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 Ti po vjen. Nuk thash unë a po do kafe a çaj, po thash me poret që steko që kom shit kom ble sa me ble kafe çaj tha. Po. Hej. Po kqyrbe një blerës gjoma se edhe shpine kom shit, dhe kom qit në shitje veç Rabia se dhe. Hajt, hajt, hajt. Jack, a po do me ta qitë një kafe që aty? Ku më këtu? Ju më në filxhan qëtë mashi. Zemra jeme, më një herë ty, gruja jote ta qetë kafen. Jack, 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 zemër, këqyrëm një herë, që ky fustan, shpirt, a kam qetë trash, a hollë? Mi thonë që për të qetë trosh. Po de, po, po se ti ki qef unë e mu kone trash, e unë e tash ty po dokna si shtapeq, shko gjena i një trash, pra, unë e përshkoj të nona. Jack, Jack, fol për zamë, këshyrëm një herë, këshyrë një ma. A holla? Mi thonë që për qesin të hëllë. Po, po, se ti ki qef unë mu kone trash, si bolic, e tash po dokna si shtapiq, mos po dokna e bukur, shtapiq po dokna. A ti qka? Shko gjej një gru tjetër, e une po shkoj, po shkoj, po shkoj te nona! Idiot! Jack, fol për shpirti jam që sho kam rënë fustani, hajce, që? Ore, rabi, po. Zotin, lem rahat, lem rahat se krye këta. Mirë, as holla as trash, kur qysh, mirë, taman. Për një me, për një me, taman, o ta zemrën, o ta zemrën, oh, loqko jam, oh, loqko jam. Po shpirti jam, shpirti. A e lash mëre telefonin? A e lash qëtu e? Gjeka, mos ma ki pa telefonin, zemër? Se po du mi thira ata atje në katun? Ka lash mëre qëtu. Haj me dhe që shkupin sanet për para syve, o Gjek. Mos o bre qëtu, e ko pak? Nalta, si, ama bre, ama, ama. Ama t'ja cingroj vetës. Qysh e ki kodin? Gjek, zemër, që ki pinin? Me bë mja kallzu pinin. Se e ki fshi foton që e kena pas bashkë në ekran? Ha? Veç mos me ta pa femnat, ha? Veç mos me dit ato që je i martu ma? Ti po më shef që je i martu me mua? Qëre Gjek që pa thom? Pa të kap, me të gri, pa shtra zotin, me të myt, nuk ko me t'lonë Gjek! Gjek, thjellu, Gjek, ka i ki qu men zemra jeme? Ha? Qa u bo pinin, pinin kallzoma. B, T, Q. Që, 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 zemër bre se unë e qeli, olo, merre ti telefonin, cingra mamun e gjej telefonin edhe e qeli derën. Ha. Mos ma drejt më repisin, ja, pes valla e. Nalë se që të e pasna. Hajde, kojshike. Çek. O, të shkolla të... Parkingu aty, që është kja? Serbez. Autoparkingu Serbez. Eh, gjekësi e të në telefon. Ku, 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 ku. Pesë i kom harxhit bushqe dej sa mujta me të nxonë. Po, ngëm. A po të kujtohet para na tri jave, dy ditë e kanë 28 minuta që kesh të ti. Po, kur dona me kërë që të pagujta që the, s'kam 50 cent me kthy. Eh, për dy, për dy dakik, për një dakik që s'mi bjetë e dera shpis. Qikën ta këtë napëj. Eh. O, bre, beqer, ku më rrasës të bang bang, qa? Kush? Pse është nana njerë? Nana njerë, e këm gjunë boj, o bo. Në cilën boj, pa se di në cilën boj. E qëva të GPS-in, navigacionin kjerë, më ma kallzu rrugën, nana njerë për mas ma bejke. Ajo ma kallzu ke rrugën, falke kjo për mas ma bejke. Qe, ta ka marrë onën gruja, qka pa thët pengen? Ku? Jo, s'pe desh nal. Pasi Gjek Setra Demollari bankrotoi dhe pasi shteti ia konfiskoi tërë pasurinë, qindra ish-punëtorë të tij kanë paralajmëruar protestë me arsyen se shefi i tyre Gjek Setra nuk ua kishte paguar rrogat në muajt e fundit, që në tërësi arrijnë shumën prej 1.2 milion eurosh. Rabi, kush i rotë cingarës të esej? Ajo këshitja, zemër, për fejo i ke motrën e na thirim fejes. Jack, Jack, a e ki vrejqët këj shikën sa e bukur është. Tepër e bukur, a. Ti qysh edhe e ka bukuri naturale edhe tepër, tepër, qfar vija, qfar hune, qfar goje, qfar sy. O, zota, Jack. Mi thonë se e buqkur, si lëq. Po, ti gratë e këj shive që këqëre, se të kom pa, të kom pa hiq, hiq mos ma ba të ftyrë, të kom pa ty i kullot sytë ajo. Qëre që po thëmë? Bona, veç edhe një herë, veç edhe një herë të posh, që e ki këthy kryt ka shpia e saj, pasha zotin, a di bre qa ko me të bo, a di bre qa ko me të bo, o ko me të sakatu bre krejt, o as ko me t'i bo teshër, as ko me të bo buk me hongër, as sen dynje. Ha, Jack. O, as mos ma bë bukën, as mos mi loj teshat, as nuk flaj, që të flaj, që të flaj, që të shtrina. Veç, Jack, zemra eme me kom po përla, shpirt, qa ki bre shpirti jam kështu, qa ki zemra eme që të kam bo atje në burg. mos më prek, bre, mos më prek hiq. Ja pa prej sa boj që to, që që tu më kjo. Ja, ja pa dëg në ta si bëllit, je hëllë se shtapeq. Tani shkoj të nuna, po qu, hec, shko, hajt, hec, hec, ta dreqi, hec. Ja pa, ho. Ku policia, ku, ku, mira une? Qa bëj më unë tash pa burru me të më të më marrë, më do këtë jenë dashunu në burin të mira. Jack, pa me të më rëkë, që shko para, u zhduk. Jack! Jack! Hajde, hajde, tash, hajde, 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 që? Veç edhe do krune të lëpve janë ka ju mungojnë, sidomos ty edhe ty. Oj, mam, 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 që rëgen katon se unë dalë rryma, e mas ne s'kishim me qanë se s'kishim as pore. E tani ma mosh, e thërë ma mbulotën. I tha ma se pajtesa o smut, e edhe tha vap, e që të pajtesën e që të të sen, edhe këtë pa pore hiq. Jack! Zbritën bishat pej moli, hade, hade shihe, veç kër të shes tash pazipa. Bobi, o, po, po, sa pas ka marrë molli, Bobi, jam. Unë me ti, me fikan, e s'më rë therja. Po, më nëua që i mërzitën e sen, po hiq i mërzit më si. Që një, a ti s'ka? Që? Po, ktheu, ktheu. Jack, a të lëshuna? Bëlle ka të mojtë lirë, shko, kape se mos po na kafshon. A po ka prehi me rrëpë bukë se pa u kosmut ka shtina vullon, ma rasën atë senin goj meta pa veti su më bo, veç kërë po vetëm ta derës shpis me veç ta qkin dërë, o bo, dhe ma kanë monë qofën o bo, ma kanë dhonë një të vejnici, rahi o bo, rahi me atë saq. A diq? Ku? Bobi? Non. Non, Kuku! Bobi! Ah, pa mirë ja puna, ja pa. Qa bënë më rë kështu? Qysh çka bëne? Qysh çka bëne? Jema pesa boj, vrre, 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 të mos i të që të më pator. Për një bire tim krejt hap një alon s'del jashtë. Edhe bile dhe më falke. Ah, prapi! Ah, ah, mirë, na! O, ku, ku! O, kush na bon? Puk, pra! Që, që ky gjithë s'ja ka bo gjithë. Qa ko rabia o të ta? O, bo, shkoj nona për adije. Kam le mulle, mulle, mulle pështëllë, mulle se ne. Mulle so është e nxehtë, që është se ty ka së tani ne. Mulle po bënaj se, kape, bënaj se. Hajde, mulle, mulle, kape, kape, Me kape. ka Kape, kape. Hajde, qene, qene. Alla, KF mbartësi, KF ma e ndritër. Pa, a më nesh marrë dhe të lotë që demokracia një KF mbart një dhe të vërët. Po më të thima gorë. Thaje. Ku, mami, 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 Ah, jama, se që mami jam. Uh, shqe, dhe, koj, koj, se nëna jota në me kojt për nënë tona. Qa ko Arabia? Ku, qka? Mo, mo. Arabine kom gjujta? Oh, ku, ku nana jem? Oh, a e dit? Oh, ku nona jam, tha. Po e kom dit, e kom dit që bobi momin e ko non. Qe? Po bre, ku, ku Rabi? Rabi, lëqka jem. O, pa hiri, ej, lëqk. O, ku, ku, qu? Qu, Rabi? Rabi, apo qëhesh? Qu se sa, qa më du të po jeta pa ti? O, ko pëm shë edhe vete pa... Ku, ku, Rabi? Që s'qëhesh? E mes edhe vetën? A, bile nosh, si ja paguj për tërve rrëgat heq. Qek, qfar ideje, qashtu bënja? Ai the s'ko dhëm pija. Jo më tha edhe makaricën e plosin jo. Qetësou, gjithë, qetësou, se këta për i met plosin. Po që sa tha dhe, makaricën e plosin. Po dhe ti të plos ti e. Gjek, te për mirë të ka ra nërmen. Qashtu ja bojmë? Na të shpallim ty të vdekun, edhe ma ndej punëtor s'ti lypin rrogat. Unë më shpall vetëm vdekun, a? Po de? Kurrë jo. Hm? Me ditë që mali zgjeboset nga fondrinat atyre që s'janë dhe dashnorët pyesin për dashurinë e vjeshtës të tunduar nga mirësia e lashtë e Ku, ku më du Shakespeare. Po Gjek, hajt hala, hajt hala, sa mirë. Pa kështë. Ja tash, tash. Qaj të vërë tash, më del, më del qajuti. Unë e për shpallë me vdekën. Qysh të edhe nërë, unë me shpallë vetën vdekën, a? Po po de Gjek. Kurrja! Gjek, ka dole për zemra e me ngëm se... Hiç! kom edhe- Shka bre? Po bë në unë kesh i kom det, pse? Që po ndërët mos me menu që me mje mja kthiu në rrëgat. Për çka për dhe rrëgat që i kom e të bëq? Tani me thonë që ka dek gjeko, tash s'ka kësh në rrëgat, hajt. Kurrja! E, ja bre po e, ti e dini mirë se të unë e pë, jashtë pë edhe jo jashtë jo. Unë nuk jam njeri labilioz, unë e kom principot jetësore edhe politike. Se jeni mësu jam edhe... Ja, ja! Ja, ja! Te unë... U kry kjo punë! Jo, edhe ju, këtë rast, vije kuqe. Ja! Shikues të dashur, me dhembjen më të thellë ju informojmë se para pak çastesh familja e ish zëvendësministrit konfirmoi se ka vdekur Gjek Setra Demollari. Trupi i tij do të kremohet dhe pluhuri do të hidhet në rekën e fshatit e cila është e tëra me ujëra të zeza si shenjë zie. I ndjeri ishte akuzuar padrejtësisht dhe ju është konfiskuar pasuria. Familja e tij janë në gjendje të rëndë ekonomike. Thuhet se nuk kanë me ngrënë bukën as me mermellatë. Një krem banane ndajnë në 8 pjesë. Aq janë të kapluar nga varfëria, sa që familja e të ndjerit me padurim e presin stinën e dimrit që t'i lëpin akullat e strehëve në vend të akulloreve. Ju lusim një minutë heshtje. Kam një telefon. Po që, që, po së gëdni. Koj e noll. Koj vëlla non se kanë thonë, oj keq ki edhe ma keq e let keqin. Koj isha dhe për ty, hapdësh. He njerëz, a për një me babi ka ndru jeta? Po de, ka ndru jetë me njonin, sa e ka jetën ma të gatë. A, ja, be, ja, be, në vdes Gjeku, që është ka laj sa shpirt ati ko, ai e ko, rabile i ko, dhe mocat i komplekson ai. 97, 98, 99, 100. Moni me vuaj, shta sa më. Qka pja pritoj, tash s'di qa bona, qa i bona vetit, ta që fola, ja. Tash njerëz kanë me menu që nuk kam burrë dhe mandena me njëherë kanë mja nis me m'nguc. Shumë bre, shumë jam ka pritoj se tash më rritën shansat e Ah, more Gjek, more Gjek. Qa bëre mëre qa, qa, qa këtë fyro si më pas, pas fërde. Ja më, ja më në televizor vesh, sa lajmëru sa shjetë djek. Qa tha? A më do ka ke Gjeku? Po bre, ku mre, që ku jam, ku jam. Qa bë? Ka dal, vlo, ka dal se jo vetë me shdine, me nëmë që që ke dek për një me hine me në rëllë, hec, vlo, hec, zë më pranu. Bal, kjo atë vajza që kanë vjedh lulën, a? Ju mre, për të këm këtë trupi jem, i kremum, që pluhën, trupin tem. Që këshëre? Më? Ku? Sa këqyr ja gishtin. Prit, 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 nalt. Shëre, që që. Jack! Po foli, foli, foli. Qiko, ka pe, thërri gazetarët edhe shko të reka gjuje, kishë e kina gju trupin e Gjekut në apo i. Po, Ej, më zgabo, më zgabo, Jack. Pse? Jack, definitivisht po më doket që ki gabu. Thiri gazetar, televizionet, krejt edhe kallxoj që ki bo ai. Ju mre, po të Po, po, ja, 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 mire, po, po, Mire ko, mire ko, mire, mire. There, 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 there. As ju në veç e di që dikon duhet me thirë. There, there, there. Mire ko! Unë more folja, Jack, pse ajo? Ja, ja, kja. Po, Jack, Mire ko, që pi thirri gazetarët e pjesëm që mos. po dal. Lajme speciale. Ish punëtorët e Gjekut kanë hequr dorë nga rrogat e tyre të mëparshme, të cilat nuk ua kishte dhënë Gjeku. Dhe në një prononcim në media, kryetari i sindikatës së punëtorëve të Gjekut, SPG, informoi se nuk do t'i kërkojnë më rrogat, me që Gjeku ka ndruar jetë dhe familja e shefit të tyre pra Gjek Setrës nuk do të ketë asnjë obligim ndaj tyre. Po, Jack! Pështova, i pështova 1.2 milion euro. Une, une, qjeti, une, qjeti. Po, se s'bote me prik. Zban, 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 ty zban me tua se ti ki dek, hajde, Hi, hi, shefu, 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 shefu që, hajde, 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 hajde inshallah djalë. Shefu se po të shena i kush, Jack. Unë e vëlla e pos. Çka pa ti bre? Bobin e momin i diti ku... Shele! Mshen më është pëqeri, mshene. Kjo mshene, e. Që? Ko marrë me po për Gjekun. Pas ka orë me po. Me po, Ani, ani. Ani, Ani. Ani. Që edhe do shqem ja pruna, një u dhe dy punë. Bo, bo, Po, ma, ma, bo, si, bo, ku, ku. bo. A u mërzit. A u mërzit. A u mërzit. A u mërzit. Që aty në tepi, bre, ma shpejt. Atë gjenë të këka. Lelu. Jo, faleminderit. Ane? Qysh pe qanë me tragjedi? Valla s'di, s'di, jo s'di. Mërzi, mërzi, jetë pa dashni. Hajt ku ka mazi. Jo, faleminderit. Ef, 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 ef. Jo, faleminderit. Po bëni ju këtë? Grotë e dini që s'ko nevoj me nej me burra. Dihet ku e kanë venin grotë. Në kuhinë, shpejt! E ti? Që po bëti aty? Bë, a, tha, bë, të grotë? Në ti, ti herre të grotë e hajde, hajde të burrat ka pak. O, bë, bë, bë. Po i ria jem. O që aty shpejt zina kaj kofe. Po, bab. Që po e shumë kjo, po, bab. Që me një herë, bab. Jo, vjeri jam tash. Po i nonë, që ka bërë po pasisht të vete më. Merhaba. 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 A po mërziti bre për Gjekën? Po vëlla, po. Po vëlla, e boll, na ka dhimt. Tonve vëlla na ka dhimt. E, po, po, po. Kjo dyja si pela pa fre kanë tho. E, ani, qysh jeni bre? A jeni mirë o Ilaz? Qysh o Tavlonti? Ja, s'jam Ilazi unë. Kush o Tavlonti se s'pe njoh? Ja, ja, au, au, po, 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 more, po. Ani, po e shite kerrin o Kadri? Ja, s'kam kerr. S'jam Kadri unë, në këtë pështjellë me në kam. O, o, a, po more, po more, po, po ata vllaznia po throsin o Shaban. Po e s'kam vllazni unë, djal Hazreti jam. O, Më ke përzi me në kënd. O, po, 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 a, a je ka punon hala në KEK, o, Sabit? Jo, s'kom punu kurrë në KEK. Adem. Ja, s'jam Ademi, ma ke përzi emnin. O. Pa bes. Që, që, kafet. Se s'jam ka të një aty hiq, pa e ke pas një sen Gjekon se fort po i përngjan. Po, që, kafet, vjeri jam, masi pleqt janë si thmija, Fmijt nuk bon me pi kafe se ju del bishti. Qe, qe urdhna. Faleminderit. Ky zotni është baba i Gjekut. Po? Po. Si o i zoti i shpis. A u mërzit se e keni pas djalë. Djalë edhe je fshantoj pa na fok. Ja po ndyn ai far qeni. O, ma, o, soj, në këno, ta unë të gjukën që e këmi që i liu, pa që ke. O, o, pa O, na ka kloq, ha se gjëk, ha. Jo, jo, bollicave, dheva, si. O, Po ku i kish pa gjithë djohin, pa mirë gjuj, gjallë me peru. Nejse. Masi koke i zoti i shpis, unë këtu kom ardhë me punë. E, po, po, Se sa o konë Gjeku gjallë, s'kom guxu me ardhë. Vëlloj, po s'kim bre në punë këtu, na s'kim pu që këtu për goga jenë të hongë, se për, për, Qysh m'ja nis. Oj, po. Kom ardhë me lyp dorën e Blikës. Qysh? Pse as po dalin ty boll durët e tua për me dhe një? Dorën. Me lyp fjalën. Me do vade. Pa si një ka e merë një veshë tu pa, pa mirë tha njeri. Tha ko marrë tha me do vodën në orë, në orë, pa ka me do vodën me shti ujt në orë, e pi vinë dikush pja gjithë dorën kështë e sa në shtë she, e qaja me koni Republika, ama e me dorën kështë në orë, gatë ma shumë një punë qëtë. A po bre? Jo. Hamdi, shuj. Shuj të mërë qa? Bab, o bab, ka ardhë me lyp Republikën nuse. Në që vërtet, shumë tha për dëkë në ty, jo? Jo, jo, veç... Shki e ke, thijut, para burra këtë mas gotë guhen. Qyet atje! Ka pra për përën aty fshitrëshat. Që po, që më një Edhe pa burra dhe guhen e. Lefteric, bre. I, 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 ti kush je, kush je? Unë jam taksist. Pa qyp një Republika në taksi teme një tre djeme. Qaj, pa ba aty në djeme. E shumë e mirë, e gjallë, moderne. E për ndryshe, unë e kam bolica, lab, dhen, një 5 hektar tokë të melt. E në qofë se ju ma jep një Blikën, Unë muna me ju majt juve me ushqim. Si dhonër juve jam gjas dorën. Qa s'po marr vesh. Me ja dhon dorën, për me ja ngjit dorën. Ti, qa ka thënë bre? Po, thot, la do të me ja ngjit dorën në Republika në... Rrëpës si me vesh të sana tjetër. Ti me ki shpis. S'dija ditë që Republika ka gjak kështu sojnike. Pas në shpi, në shkëdh, në shpi, në shkëdh, në shpi, në shkëdh, në shpi, në shkëdh, tak, tlak, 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 si bresaqe. Po, po e kom po në taksi, është si kushe. Sapo është bërë obduksioni i pluhurit të trupit të Gjekut që supozohej që ishte i Gjekut, mjekët ligjorë konstatuan se ishte pluhur qeni. Qysh? Ej, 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 o, robt e mi. Çka po thuni për këtë farë kuveni që po fol ky çap? Se jam ja, no, po veç ky kish tha ushqyme, tha kom tha ushqyme i mujmë, tha më jo, buk tha. Po mëre, po jep, ja, mëre, jep, ja. Po kam shku, Jo, hajt, jep, ja. Qun kom, qun kom, qun kom, qun! Hajde, po, ka dole. Hajde, që ka dole? Mashë, të zënë bre. Kjo që po të them o ty. Tet frena i ka robi. Shto të bo. Po dhe, që thashë një? E, pro, tet frena i ka robi. Një pej bobe, pes prej burri. Robi të gjoku jem, robi të gjoku jem, robi të gjoku jem. A ja një trimat, a e pot, a i këmë thonë që e ngërë mojkin, a e pot vetë, a e... Më falë o Dardalec, a bën t'i them lajmet unë e mas të ju vazhdoni fejon e për hajron e bëni çfarë doni, se unë hala s'i kryva. Po, dhe se zonën në Amerikë se do që vilën kom. Lajmet speciale. Gjykata Supreme me aktgjykimin final vendosi që t'i kthej tërë pasurinë familjes së Gjek Setrës. Në këtë rast, ju zhbllokohen kontot bankare familjarëve dhe i kthehet tërë pasuria trashëgimtarëve të të ndjerit e posaçërisht gruas. Se na me më gjysë o burra, ma bën për hajrë. U mre kur të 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 për hajrë. Shaj, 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 shaj. Ja, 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 ah, pis, hopa, pis. Hupja, hupja. A jam shove, a? Ja, më e pa, u pa që atë të menoj që ata të pësë është agentë. Kë, i me kësho, të kësha di pe fillim e kësha rri. O, kush ke qaj? Se u dashurova në të? A pje dhe e, e, flis, a dhe më e këzë të... Prit, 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 pak, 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 Ma... Ata e kanë këllë pasurinë. Hajde, Lash të jëm, haja të këtë? Qyre, që shkon shpejt edhe merr ma ku e, ku e kom longa. Edhe më ku e, shkon shpejt, merr ma vinjokën nalt, edhe me një kjesë për dhëgët zezë. Da më shkoj atje të bonka të marr ato në gjigërgërgari, të këtë porët janë zirë. Qa po po bre? Po, që, që, gutë, gutë. Pajtes, jo, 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 pajtes, se, se, jo, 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 pajtes, nuk bën gjek, nuk bën gjek se ti ki dek, nuk bën me të parë. Mire ti, Mire, po, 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 që këti në bërë, ta morën krejt pasunin ta bllokojnë apet. Jo, Mire ko a qeta qek, mire ko. Ti rri n'shpi, Gjek rri n'shpi, këshyr filma me Van Domin. Qa të po? Gjek me Van Domin, edhe unë jam ti, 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 bizneset, ti, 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 Po, po, bizneset, a e një që tha, ai shumë mirë tha, Pasunia, familjes e posaçërisht grus. Po, Qështu po, ka po, thonë? po, Do me thonë, une jam shefi, ha? Hajde, Arzi, hajde, pajtes. O, ma, e në të? Ju dytë managjera dhe. Manager! E rabi më sarre me shku të kjo këshikja të me more qatë pare. E une, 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 hey, e une, e une. E une, e une, e une, e une, e une, e une, e une. Ti, ti, nalt. Okej. O, po knaqësi është me konë shef, ej. Oh, po bre. Po, po, dhe. Po, po, knaqësia. Mja bojt senet nonës si magarica. Po, zot bre, atë një që kur shoh pare, që shku flutrat në bark mbojnë edhe kitë trupin rënqetët, a. O, zot lumjone. Hajde më ram kiri blivna se me hongër se... Më në që bë? Kush je ti? Kush më kush je ti ti? Je je kush është kjo? Po kush je ti? Gjithë më renit, na ili po po do që keni. Që, që, ku, policia! Se me hongër. Policia! Policia në vendin e ngjarjes, në bashkëpunim me qytetarët. Haxha polic, Po. që ky o ka pretendon që o Gjeku, nuk është Gjeku ka dek. Ah, Që e ko më rem? Që, që, E po, që, që, lajme, po, ngushëllime. Faleminderit që, që, që ka Më se bani hajgare, më ke plëna se me hongër, që po do t'ishte? Ec more mos i shqetëso familjarët more. Ec. Hajgare me të bë... O, la, jo, ka dole. Oh, haj, inshallah. Ose shumë kena keshi, so was na dalim ne. Që shqiptori me një herë, tu të që i deli dhnem, s'të të më gëzu. Hajde mëre po gëzom, hajde një mëre po gëzom, qëre mëre so pare, qëre bre, qëre bre so pare, hajde mëre, bom të lumtur, që, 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 pare, pare, pare. Oh. Gjuj robi, gjuj zemra. Mamush? O, ku e shë zemra, Petra, Po mam, o e kom ditë si na si popull, si zgëzum kur, a rapi! Këta, këta s'ti na pullë, këta! Thirre, thirre, rapi! Këta shuri! Robi! Alo? Alo ambulanta? Zemra momit është smur. Po po am djem. Qysh? Qa? E noli. A njët? Qa tha? Tha, tha. A pi dukum në taksi tam na kthy apet katun, dani mu kthy apet katuna, pa pora, hup më në më të mam shiri telefonin. Po, shkoj Robi. Rob, Robi, Robi! Rob, Rob, Mamush, Rob, Rob, momi. Rob. Mam bre? Benji, Benji, Benji. A ka puls? Pulse.